Vitin e shkuar nga nëntoka shqiptare u nxorrën mbi 891.000 ton naftë bruto. Në raport me 2022-shin, sasia e karburantit të prodhuar në vend ka mbetur thuajse e njëjtë, ndërsa është zgjeruar me rreth 200.000 ton krahasuar me 2021-shin. Të dhënat nga Drejtoria e Përgjithshme e Doganave tregojnë se për të plotësuar të gjitha nevojat vitin e shkuar u importua nga jashtë një sasi prej 614.000 tonësh naftë, ndërkohë që në vend u prodhuan gati 900.000 tonë. Pra, nëse nafta do të ishte përpunuar në vend Shqipëria, jo vetëm që do mund të plotësonte të gjitha nevojat e veta, por do i të pronte edhe për eksport. Në mungesë të një rafinerie, qytetarët po paguajnë shtrenjtë lëndën ndjekse. Mesatarisht një litër naftë në pikat e karburanteve kushton 177 lek, po aq shitet edhe benzina, ndërsa gazi po tregtohet për 59 lek. Është kosto, është më shumë se ç'duhet. Ne po të bëjmë krahasim se dalim edhe në zonat e Ballkanit. Balkan Open, ndash Malzi, ndash Kosovë, ndash Maqedoni, ka shumë diferencë të madhe në krahasim me këto shtete. Ndikon shumë keq, është drejtë, jam në lëvizje gjithnjë edhe me punën që funksionon. Kjo normalisht rëndon kur Greqia është 1000 vjet para nesh, që është në Europë, e ka 1650. Këtu është 1850, bën lapsin bëj veti. Na ka ikur truri. Si pas për logaritjeve të Institutit të Statistikave, vlera e naftës bruto të prodhuar në vend vitin e shkuar kap vlerën e gati 40 miliard lekve, apo rreth 400 milion euro. Pjesa më e madhe e saj shkoi në Francë, Gjermani, Itali, Maltë, Spanjë dhe Britaninë e Madhe.